Therefore, ex-Prime Minister of Italy, Mr. Massimo D'Alema, është me knasime të madhe që juftoj që ta jepë një ligjëratën të uajf si kujtes e gjall e miqësis me presidentin Ibrahim Rugova. Ju e keni fjallën. Rugova, Rugova's children, fëmijët e Rugovës, familja Rugova, miqët autoritetet e zonja dhe zotrinj, me të vërtet jam jashtëzakonisht i nderuar që më janë ftuar këtu në Prishtinë, që të flas në këtë event në kujtim të Ibrahim Rugovës, që thashtu personalisht jam shumë i lumtur të më kujtohen ky luftëtar dhe intelektual i madh, kënaqësinë që e kam pasur kënaqësinë të diskutoj në thellësi, jo vetëm fatin e vendit të tij, shtetit të tij, po edhe çështjet e mëdha në Ballkan, një rajon i cili është aq afër shtetit tonë Italisë, aq afër vetë historisë tonë, kulturës dhe ndjenjave tona. Nuk është koincidencë që ky event ky ngjarje bie me 25 vjetorin e 25 të çlirimit të Kosovës. Ende dua të falenderoj qeverinë kosovare që më kanë ftuar mua në festimin zyrtar, i cili për fat të keq nuk do të jem në gjendje të marr pjesë gjatë të ditëve të ardhshme. Mirë, po sot, duke kujtuar Ibrahim Rugovën, se jemi duke rikujtuar për pjetit dhe sakrificat e popullatës të Kosovës për të fituar liberi. Më lejoni atërre të kujtohen në mendjen time në momente dramatike dhe vesh, kur është liruar Rugova dhe ka qenë në gjendje që të utoj për në Itali me familjen e ti dhe të vazhdoj për kushtimin e zotimet e ti politike për krimin e perspektivave të personalisht më kujtohet takimi me Rugovën, familjen e Rugovës. Ka qenë gjithashtu mundësi edhe për mua urdhërin më të këndshëm që ja kam dhënë ndo njëherë inteligjencës amerikane, italiane që t'ju sjell akullore familjeve të Rugovës. But it was a very difficult moment. Mirë, po ka qenë moment shumë i vështirë. Very difficult time. Kohra shumë të vështira në konflikte, bombardimet e NATO-s kishin filluar shumë ditë më parë, po ende nuk ishte asnjë shenjë që Serbia do të dorëzohej, do të tërheqte trupat e saj dhe të lejojë paqen që të sundej në Kosovë. Në Washington, me 23 prill, një takim sensitiv i ndjeshëm mes udhëheqësve të shteteve të përfshira në konflikt, është ngritur në nivelin e Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s. Gjatë këtij takimi, mundësia e intervenimit nga trupat e NATO-s është ngritur si mundësi, madje edhe hipoteza që forcat e armatosura aleate mund të hynë me këmbën në Serbi. Ka qenë diskutimi rëndë. Gjermania, Franca dhe Italia kanë ngritur zërin kundër këtij kësaj mundësie, dhe deri në fund të takimit, presidenti Bill Clinton e kishte hequr dorë nga kjo ide. Pozita jonë, pasi që kemi kuptuar që veprimet ushtarake nga NATO ja kanë qenë një domosdoshmëri dhe të pashmangshme, gjithmonë ka qenë të përdorur të fuqia për të shtruar rrugën për një zgjidhje politike, që është arsyeja pse inkurajojmë një gamë presioneve
politike që të vendosëshin në Miloševićin dhe qeverinë e Serbisë, ku në mënyrë aktive kemi përfshirë dhe qeverinë e Rusë, ma dje më kujtohet rrugëtimi i ish-kryeministrit të Rusë, Viktor Stepanovich Černomyrdin, ma kujtohet se ai vizitonte Romën dhe së bashku e thirrnim presidentin Clinton dhe një ditë më vonë kryeministri i Rusisë shkonte në Beograd dhe në mënyrë që të vendos presion të Miloševićit. Prej vetë fillimit, kemi menduar për Ibrahim Rugovën si personi i cili më së miri mund të paraqet garancin për ardhmën e Kosovës, për shkak se kishte qenë luftëtar pa kompromise e gjithashtu edhe njeri dialogut dhe bashkë ekzistencës kulturore dhe fetare, një figure vetme në një tokë cila ishte në vështirësi të këtyre dhonëve, një profet i jo dhonës që ka fituar titullin Gandhi i Evropës, i Balkanit. Ishte domos dëshmëri të lirohet Rugova jo vetëm prej burgimit të Miloševićit, po gjithashtu edhe nga imazhi negativ i cili në mënyrë falso paraqitet të ishte kompromituar nga Miloševićit dhe për këtë arsye të mos ishte i përshtatshëm për çfarë do perspektive të të ardhmes. Italia ka pasur marrëdhënie me Ibrahim Rugovën, sidomos për mes komunitetit Sant'Egidio dhe Zotëri Palje do të në të regoj sa të vështira kanë qenë negociata, për shkak se ka qenë e do mos dosh me të binde i Miloševićit që ta lirojat dhe e po më duke që a e dinte shumë mirë, për shkak se ka qenë protagonisti kryesori vetë negociata. Si të për nga perspektiva politike, qeveria italiane ka marrë përgjegjësinë e plotë për këtë operacion, me të kryera me besueshmëri e konfidencialitet të plotë normalisht të po diskutojmë, kanë diskutuar këto. Këto i kemë diskutuar me presidentin Bill Clinton, kemi qenë të bindur për menqurinë e ati vendimi. Më kujtohet që shqetësimi Clintoni ka qenë që pacifisti Rugovë në momentin që të lirohe do të shprehe, do të folë të kundë, do të delë të kundër bombardimeve të NATO, shku në konferencën e barë për mediat i ka falendëruar NATO për mbrojtjën e populatës ti. Më kujtohet Bill Clintoni që më ka kontaktuar dhe më ka falenderuar, e më një kom përgjegjë Bill, duke shmi falenderu Rugovës, sepse lirëshëm e ka shprehë mendimin e ti. Unë s'kam bërë asë që ta kushtëzëj apo ta këshilojat. Clintoni ishte i bindur në fuqin e personalitetit të Rugovës, për më tepër, mendimi atyre që kanë menduar se Ibrahimi tani e paraqet të kaluar, nuk mund të luajë në rol pas luftës, është besuar edhe nga popullata e Kosovës, është ka humbur vlerën nga popullata e Kosovës, ku edhe pas luftës, vazhdimisht e kanë kërkuar atë që të vazhdoj të jetë president, për krah. Autoritetet e komisionerit të lartë e mërtuar nga beja a Bernard Kushnirit. Në fund të fundit ka qenë vështirë të parlamentohet të do person tjetër të jeti krahasueshëm sa i përket lidhjeve me popullatën e Kosovës, me popullën e Kosovës dhe prestigjin ndërkombëtar. Shumë mjaft kohë para luftës, komuniteti ndërkombëtar kishte njohur simbolin e popullatës Kosovë, përpjekje e popullatës kosovare në këtë person të vetëm. Ai në këtë librin e intervistave që e publikuar në gjonë franceze kishte shkruar La Question de Kosovo, çështja e Kosovës, si që ndini ka dy mënyra që intelektualit të
të veprojnë, të vazhdojnë të lexojnë libra, ose të përfshijnë në veprime. Tani, unë jam lloji intelektualit i cili nuk pret që gjërat të ndodhin, nuk i pret gjërat të ndodhin. Saktësisht ky vet intelekt, ky student, studenti i Lombardit, cili sa më kujtohet, para përqente të diskutonte në franqishte të rjedhshme, nuk ka pritur që gjërat të ndodhin ta si mbas mënyrës së tyre. Ai kishte punuar për ndërtimin e popullatës kosovare, dhe thoshte, unë jam presidenti i popullatës në fshehje në mështë duke një rezistuar persekutimit dhe shtypjes e Kosova në udhësin e ti kanë qenë që janë të shëndronë në rjetë të marrëdhënieve ekonomike dhe sociale, madje edhe sistem paralel të arsimit i cili ka dhënë njerëzve shpresën që e ka ndaluar emigrimin e detyruar dhe ka shtruar rrugën drejt pavarësisë. Këto kanë qenë arsye që kanë çuar Parlamentin Evropian të nderojë rrugën me çmimin e emërtuar me emrin e të madhe të Andrej Samarov, Sakharov, me prezentimin e vetë të qmimin prezidentja Maria Hirobles, prezidentja e Parlamentit Evropian, në atë kohë tha, personi njeri ju që e nderojmë sot e ka zgjedhur shtegun e negociatave jo të dhunshme zgjetjen e zgjidhjes politike ku garanton lirit bazike, themelore për popullatën e Kosovës. Ai mund të veprante si forcë unifikuese për bashkëqytetarët e tij, përfaqësuesi sinqert i popullatës së vet, ai ka marrë zyrën në rrethonat më të pazakonta gjatë dekadës së fundit, ka qenë president dhe ka mbikëqyrë një sistem pothuajse alternativ të fuqisë në Kosovë, ka shfaqur vërtetësi qëndrueshmëri njerëzore përballë shtypjes. Më kujtohet që në takim solemn në Ibrahim Rugova i ka përsëritur vizionin e tij politik për të ardhmen. Edhe ka thënë, më duhet të theksoj që zgjedhja më e mirë për Kosovën është pavarësia, normalisht, me të gjitha garantitë e domosdoshme për serbët në Kosovë. Në vizionin e Rugovës, në pavarësia, liria, demokracia, toleranca, bashkë eksistenca multietnike, ishin shumë afër të ndërlidhur. Mënyra më e mirë, shtonte ai, për t'i arritur këto, që ndërtohet një protektorat të ndërkombëtar gjatë periudhës tranzicionale, kalimtare. Vetëm në kohën kur të arrihet pavarësia, paqja dhe stabiliteti në këtë pjesë të Evropës do të garantohen, do të japen, duke filluar me Shqipërinë, Maqedoninë dhe gjithashtu Serbinë. Pavarësia e Kosovës, tha Rugova, do të ishte faktor stabilizues në rajon. Desha të theksoj vlerën e këtyre deklaratave, në cilat kam reflektuar në vitet e vështira që kemi përjetuar. Për fat të keq, që mundja dhe vdekja e parakoshme ka parandaluar Rugovën që të luaj rol kyç në hapat e rëndësishëm që kanë çuar deri tek deklarata e pavarësisë në shkurt të 2008-s. Kam një kujtesë të mirë të përpjekjeve që janë ndërmarë për arritjen e një marrëveshje në lidhje me statusin e Kosovës. Kam qenë në qeveri, jo si kryeministër, por delegat dhe ministër i punëve të jashtme. Dhe ka qenë një mundësi e jashtë zakonshme, por Italia në 2007-ën ka qenë antar i zgjedhur jo i përhershëm i Këshillit të Sigurimit të OKB-s dhe afati i fundit për negociata që është ishte caktuar për 10 vjetor nga Ban Ki-moonit të atij viti dhe në 10 vjetor presidenca italiane ka qenë radha jonë, jemi president
mbi Parlamentin Evropian, a ka ndoshur vetë drejt për drejtë që ta udhëheqin takimin duke bërë një apel për një zgjedhje të përbashkët. Kjo u bë diçka e pamundshme, pasi që nacionalizmi serb refuzon të përmendë realitetin e fakteve, realitetit që ishte i pakthyeshëm tani më. A great deal of time has passed. Mjaft kohë ka kaluar për një katastrofë dhe Kosova ka marrë hapa të shumë të përpara. Mirë po prapë jemi larg stabilitetit dhe bashkëpunimit në Ballkan. That were Ibrahim Rugova's goal. Që kanë qenë objektivi Ibrahim Rugova's dhe pa të cilat është e vështirë për Kosovën që ta shohë statusin e vet. Si kom i pavarur dhe antar i asamblesë OKB-s të identitet të pranohet plotësisht. Reziku sot është që tensionet e ripërtërira në skenarët ndërkombëtare do të reflektohen në realitetin e Ballkanit. Realiteti cili mbetet i brisht dhe i goditur për mes konflikteve nacionaliste, fetare, apo më shumë se kur Ballkanit e nevojitet ajo që ta quaja fryma e Rugovës, e që është mund, apo kapaciteti i udhëheqësve që janë në gjendje të ngriten për popullin e vetë, pa rënë, si që ka thënë ai, në kurthat e nacionalizmit. Concluding his speech, në përfundimin e fjalimit të tij, ndaj Parlamentin Evropian, ai ka thënë po shpresoj dhe do dua që një ditë Kosova të ketë vendin e vet për brenda këtij institucioni të ndershëm, për shkak se, si thoshte profesori im i nderuar, profesori Lambarsu, domi të japim zë ato se si zërat tonë në politik, si ata ndihmojnë në formësimin politik të veteranëve. Një fjali shumë kuptimplot, një vizion i guximshëm në të cilin veprimi politik dhe shpresa nuk janë të burgosur të fatit të tyre, po janë në gjendje që ta të kalojnë konfliktin për të arritur të bashkëegzistenca dhe bashkëpunimi. Rugova ka qenë plotësisht i vetëdijshëm që kjo ka qenë sekreti dhe fuqia mbrapa ndërtimit të Evropës, bashkimin e shteteve që kanë dyën ndarë nga konfliktet e përgjakshme gjatë të dy luftave botore. Ma dje dhe sot, kur ullëtoni pa pasaport e kalion i kufinin në mes të Francës dhe Gjermanisë, ku miliona të rinë kanë vdekur gjatë dy shekujve të fundit, e ndjen një krenarin e për vlerat e bashkimit evropian. Sjellja e kësaj fryme në Ballkan ka qenë ëndra e Ibrahim Rugovës. Kjo është arsyeja pse e shohim atë si mik, i cili edhe pse nuk është më me ne, na ka lënë një trashëgimi të ideve dhe ambicieve që janë më shumë të më të gjalla dhe më të nevojshme se kurrë më parë. Faleminderit.